Joflev dua Jezu Krishti, Zot i vërtet, Lenjeri i vërtet. A ishte i vetmi person në histori që pritej me ardhë në bot si mesi. Izraelitësit e prisnin edhe rreth cilës kohë do të lindte, edhe vendin se ku do të lindte. Askush nuk priste Julius Caesar ose Aleksandrin e Madh ose Hitlerin. Historia ka shkrua për ta mbas veprave të tyre, por historia e Jezusit parafolet para se ai lindi në botë. Askush prej në shqiptarve nuk e priste Gjergj Kastriotin. Në dëshironi me pa një luftëtar lullheq si Gjergjin, për të na çliruar nga armiku, por askush nuk profetizoi se do të lindte në kruj, lëse turqi do të largonin nga baba i tij Gjoni në një mosh të re. Lëse ai do t'i kujtoj fjalët e mrame që baba i tij ja tha kur e marrën nga ai me forcë. Ai kujton fjalët kur baba i thot: "Birim, çka do të bash, le ku do të shkosh, komin tënde e tokën tënde, kur mos e harrosh." Unë nuk po mundohem me zbogluar rëndësinë e Gjergj Kastriotit, por ta lartësoj rolin e Jezu Krishtit në jetën e njerëzimit. Se ishte me anë të fuqisë e Jezusit që Gjergj Kastrioti ishte në gjendje të mbroj popullin e vet me fitore mbas fitores kundër armiku që ishte shumë më i fortë. Kjo është arsyeja pse ai u quajt atleti i Krishtit, atleta di Kristos. Megjithatë, Jezusi pritej me ardhmën e botë për shekuj, dhe profecitë që u shkruan rreth tij u plotësuan. Ai nuk zbriti nga qielli në tokë pa e pritur me tha: "Ja këtu jam." Shpirti i shenjtë hapi rrugën për ta, duke përdorur profet të cilë profetizonin ardhjen e tij. Atëherë ti lexojmë vetëm disa profeci. Izaia profet, i cili njihej si profeti hebre, që parashikoi ardhjen e Jezu Krishtit për të shpëtuar njerëzimin nga mëkati, jetoi rreth 700 vjet para se Jezusi lindi në botë. Ja i shkrua: "Prandaj, vetë Zoti do t'ju jap një shenjë të mrekullueshme. Ja, virgjera do të ngjis e do të lind një djalë e për emër do t'a quaj Emanuel." Çka është kaq e mrekullueshme për këtë profeci? Ajo që është e mrekullueshme është se një virgjëresh do të metet me barë. A 700 vjet para ardhjes së Krishtit, njerëzit nuk kishin aq budall të besonin se një virgjëresh mund të mbetet me barë. Ato që janë me barë nuk janë ma virgjëresha, as që janë kja atërë, as nuk janë sot. Por ky fëmijë pritej të ishte i mrekullueshëm e mbinatyror, le do të quaj Emanuel, që do të thot Zoti me ne. Kjo do në me tha se kur ky fëmijë të vinë në tokë, vetë Zoti do të jetë me popullin e vetë. Këto profecitë e Mesis, që janë të shkruame në Besnjëllën e vjetër, ishin të fshehura atje e na u zbuluan me ardhjen e Jezusit në Besnjëllën e re. Për ata shën palje, për shembull, shkruan se Besnjëllja e vjetër ishte mbuluar derisa Ungjilli hoqi velin, se Ungjilli nuk u baj njohur njerëzve në praznitë e tjera, siç është zbuluar nga Shpirti i Shenjtë apostujve dhe profetve pas ardhjes së Krishtit e vazhdimisht na zbulohet edhe neve sot. Për këtë arsye, në vend që të shohim Besnjëllin e vjetër si një burim të tekstave të provës që do të bashkohen në një histori, të krishterët e parë e shikonin Besnjëllin e vjetër duke dëshmuar për njeriun e jashtëzakonshëm
që kishte qëndruar në mesin e tyre, të lexua beslidhën e vjetër, apostujt e vërtetoshin se profecitë e sajën plotësuan në Jezusin, i cili ishte i gjallë në mesin e tyre. Për shembull, Mateu nuk e ka nxjerr besimin e tij në vigjërinë e Marisë nga Izaia 7 vargu 14. Ai nuk u ul një ditë, lexoi Izain e tha vetes, le të shohim. Izaia thot diçka për një vigjëresh këtu. Atëherë po pragadis një figurë të Krishtit, i cili të jetë djali në vigjëresh, këtu kështu që do të përshtatet me profecin e Izais. Për kundrazi, apostujt e takua një njeri që bën gjarat e jashtëzakonshme, i cili kthehet tjert nga i cili i kthehet tjert nga të vdekurit, por ele ringjallet nga të vdekurit. Atëherë ata pyesin për origjinën e tij, të cilin ata mund të dinin vetëm nëse Maria dhe Jezusi vazbulojnë. Kur zbulojnë se ai ka lindur nga një virgjëresh, ata vazhdojnë me lexua shkrimin shenjtë. E kur kalojnë në për këtë vargë, në tekstin e Izais, e shohin Jezusin të pashqyruar në këtë vargë. Sepse Jezusi u kishte thënë, se ligji e profetet dëshmojnë për ta. Besimi i kishës, në vigjërinë e Maris, nuk vjen në një keq kuptim të shkrimeve të besilës e vjetër, por nga fakti historik të lindjes virgjërorë, se baza e besimit ton është vetë Jezu Krishti. Pas dy kapitujve, gjejmë edhe një profeci të mrekullueshme nga Izaia. Ai thot, na lindi një foshnjë, fituam një djalë, në krahun e ti u vunë shenja e mbretërisë. Për emër do të quhet Këshilltar i mrekullueshëm, Hyj i fort, Ati i mëshueshëm, Princ i paqes. Me qenë se fëmia i profetizuar të Izaia 7:14, duke i sikur është i njajti fëmijë të Izaia 9:6, na jep vërtetim se ky fëmijë është Mesia i lindur nga virgjëra. E ky fëmijë është super fëmijë, se në krahun e tij do të mbështetet Perëndoria. Kuptimi është se ky fëmijë duhet të jetë një mbret. Dhe në këtë karakter Mesia shpesh herë parashikohet. Por mbretëria e tij nuk do të marrojë kurrë, që do të thotë se nuk do të jetë thjesht një mbret njerëzor. Ky do të jetë Këshilltar i mrekullueshëm, në të cilin do të jetoj e vërteta e do të na shpall të vërtetën. Ky fëmijë do të jetë Zot i fuqishëm. Kjo na tregon se do të ketë natyrën hyjnore. Do të luaj rolin si At i mëshueshëm. Arsyeja që ky fëmijë do të quhet At i përjetshëm është sepse ai është Adami i fundit. Adami ishte Ati ynë, por mkatnoi dhe prandaj trashëgoi mkatin e tij dhe vdesim. Megjithatë, Jezusi vdiq për mkatet tona dhe për shkak se e marrim jetën prej tij, ai bëhet At i ynë i përjetshëm, sepse kemi jetë të përjetshme në ta. Kjo nuk guzohet me u konfuzua me mendua se i biri ka me ken At i hyjë në qiell, por do të luaj rolin e etërve të fesë në tokë, si kurse Adami e Abrahami. E kjo atëri do të jetë e përsosur e përhershëm. Ky do të jetë princi paqes. Kjo shprehje përdoret për të dalluar ato prej mbretërve dhe princave në histori
të cilit janë knaqur në pushtetin dhe në derdhje gjaku. Në kundërshtim me të gjithë këta, Mesia do të kërkon të të ziste pajtim mes njerëzve, e mbretërimi i ti do t'i jep fund ljuftarve dhe do të rivendos paqen në tokë. Ky fëmijë do të çojë në vend mbretërinë e Davidit. Do të përsosi atë rinë në mes popullit të ri në fe, i cili pati humb bas atit e parë Adamit. Ky do të jetë princ i paqes, princ i Salemit, maj mrekullushëm se Malkizedeku, le do të mbretëroj bi Jeruzalemin e ri. Zoti i plot fuqishëm, u ba një fëmijë vogël, le pa lunën ashtroj botën bi të cilën ai ka pushtet. Ai në përmes të cilit u krijua bota, erli me banua në ta si antari saj. Ti përkujtojmë edhe një hjelë, fjalët e cilat Shëngjoni i shkrua për ta. A i shkrua, në fillim ishte fjalja, e fjalja ishte në hyjnë, e fjalja ishte hyjnë. Kjo ishte në fillim në hyjnë, prej saj u ba çdo gjë, e pa të nuk u ba asgjë. Le, atër vazhdonë. E fjalla u ba njeri e badoj dërne. Gjoni dëshmon se fjalla hynore është ba fëmi si kur se ka profetizua Izaia. A i thot në fillim ishte fjalla le fjalla ishte në hyn. Gjoni në tregon se fjalla nuk është identike me hyn, por se ishte me ta. Kishte dalim nga hyj, por fjalla ishte hyj. Ajo nuk ishte fillim, por ishte në fillim. Zoti ju ba njeri, por nuk u ba trinia njeri. Personi i dytë i trinis, i biri, fjalla u ba njeri. Shpesh herë në Bibël shohim se engjëjt marrin një formë njerëzore, le shfaqen si njeri. Atëherë, nëse engjëjt mund të vinë tek na në formën e njeriut, pse nuk mundet Zoti, që është i gjithë fuqishëm, të marrë një mish njerëzor dhe të jetoj mes nesh. Jo vetëm në dukje, por si njeri i vërtet. Jezusi ekzistonte në natyren e ty hynore pramshim, por mori edhe natyrë njerëzore në barkun e Virgjës Marie. Në Zotin ekziston një natyrë e zëtëruar krejtësish nga tre persona të dalluar. Jezu Krishti është një person, por ka dy natyrë. Ai që nga përjetësia zoteron të natyrën hyjnore, në një moment mori natyrën njerëzore. Atëherë, kur ai kryen veprimet e Zotit, ose ban veprat e njerëzit, është një person që i ban të gjitha. I njajti Jezus është me të vërtet le plotësisht Zot, le plotësisht dhe me të vërtet njeri. Kur mori natyren hynore, a i mbeti Zot. Ata që a i ka ken, a i ka mbetur. Ata që a i nuk ishte, a i ka marë për vete. Do me tha, mishin njerëzor. Fakti që a i mori natyren njerëzore, nuk e ka paksuar hynin e ti. Dersa Krishti Zot i yn ishte i gjithdijshëm, a i njihte të gjithë gjërat. Dija e ti ishte pafundme. Në natyren e ti hyjnore, a i njihte të gjithë gjërat. Por, në natyren e ti njerëzore, a ju rrit në menquri, si që në thot Shëndjuka. Kur vullneti njerëzor, le vullneti hyjnor, u bashkuan në Jezusin, atëhe natyra njerëzore u mundësua të baj, ata që nuk mund të baj. U mundësua të mbjenton të elevdekja fizike. Kshili i Konstantinopolis në vitin 608, shpal se kishte dy vullnet
le dy energji në Krishtin, të cilat ishin të pandashme, por pa përzierje apo konfuzim. Kështu, i biri hyjt ekziston të plotësisht si Zot, le plotësisht si njeri, se cilje natyr zotaron të plotësisht ata që ishte veta. Të gjithë herezit mohuan një nga këto të dy. Heresi quhen besimet e gabueshme të cilat shtrembërojnë të vërtetën e cila është zbulua. E heretik quhet një njeriu i cili beson heresi të cilat janë në kundërshtim me dogmën, që është e vërteta e zbuluam e vërtetuar nga zbulesa hyjnore. Heresi si docetizm mohuan njerëzinë e tij të plot. Ata thanë se i biri fjalja hyjt duke i se ka marrë mishin e njeriut, por në vërtet nuk e bari. Kurse arianizmi në të kundërtën mohon hyjnin e vërtet të Jezusit. Herezi tjera vazhdojnë të mohojnë njerëzimin apo hyjnin e vërtet të Jezu Krishtit. Për shkak se është një, le njëjti birë që ekziston si Zot, le si njeri, ai ka atributet hyjnore le njerëzore. Si biri i Zotit, ai nuk mund të kishte uri, ejtje, vuajtje, le të vdiste si Zot. Por, për fakt se ai erlin ne të ekzistonte si një njeri, biri i Zotit pat uri, ejtje, vuajtje, le vdes si njeri, kur trupi i tij i kryuaj vujti këto gjara, vet vujti vet Zoti. Kur ne thom ka vdek Zoti për mua, ne nuk thom se ka vdek Zoti në natyren e tij si trini. Prit ne Zot me vdek Zoti, por ka vdek Zoti në natyren njerëzore të cilin mora fjalja e Zotit kur u mishnua në tokë. Biri i Zotit ka marrë natyren njerëzore e ka vujt e vdek për ne. Ai ka pas dy natyrë, por ka keni njëjti person, e kur ka vdek në natyren njerëzore, ka përjetua vdekje personi dytë hyjnor. Jezusi mori krejt natyren njerëzore, që me shëlbua krejt natyren tonë, mos të kishte marrë gjithçka që ka është njerëzore, ai nuk do të ishte në gjendje të shëroj gjithçka është njerëzore. Nese do të ishte ra gjyse e Adamit. Atër Jezusi kishte pas nevoj me marrë vetëm gjysën e natyres njerëzore. Por, ka ranë mkat krejt Adami, le mkati ka marrë pushtet në krejt natyren e ti. Atër Jezusi mer krejt natyren njerëzore për të shëlbuo krejt njeriun. Ai nuk mori vetëm njerëzimin tonë të përlyer me mkat, por gjithashtu në vdekjen e tij, ai mori peshën e plot të mkatit ton e mori dënimin ton mbi veten e tij. E të gjithë këto gjana i profetizon Izaia profet në kapitullin 53. I përshkrua krejt vujtjet e Krishtit 700 vjet para se ka ardhur Krishti. Shërptori i drejt do të vdis për pa drejtsin të popullit e do t'i shpajsoj. Atëherë, po lexojmë disa rreshta nga Izaia, profeti Izaia 53. Unë po lexoj disa rreshta e ju lexoni krejt kapitullin e përqendroni ju në këtë kapitull, e zbuljoni vujtjet e Jezusit në ta. Në fakt, Izaia profet shumë herë quhet si i pesti ungjill. Katër ungjill folin për jetën e Jezusit, për dëshmojnë fjalët e tij, dëshmojnë mrekullitë e tij. Por Izaia
në Bestilën e Vjetër, shkrua për Jezusin para se Jezusi ka lindë. Pra ta, për përsrishtojmë allë njëherë, se historia e Jezusit shkruhet para se ai ka lindur, sepse Zoti na ka zbulua planin e ti, se i biri i ti do të vijë në tokë për të shpëtua njerëzimin. E që ka thot Izaia, kjo është shkrua vujtjet e Jezusit, si të ishim të shikua filmin e vujteve të Jezusit. Shiko një filmin e pasionit Krishtit, apo vujteve të Jezusit, që ka bo Mel Gibson, atër na ledzon një Izain 53, e kini me gjithë të neto, ele se ky tekst o shkrua 700 vjetë para lindjes e Jezusit. Ta shfolja both unë, e po lajojmë Zotin na folji të neve. A i mori mbi vete vujtje tona, mbi shpatullat e veta i ngarkoj limje tona, e na ishim të bindur se ishte indeshkuar, i munduar prej hyjt e i nënçmuar, kurse a i ishte i plagosur për shkakte paullërive tona, i ndryllur për shkakte fajeve tona. Me veragën e ti në u shëruam, të gjithë në endëshim si berret e humbura, se cili ullën e vetë ndiqte, e Zoti e ngarkoj bitan pa ullërin e të gjithneve. I marë më të keq, lejoj të përvuhet, nuk e qili gojen e vetë, por si qengji që e qojnë për të therur, por si delja e pasë para qeftarve, nuk e qili gojen e vetë. E hoqën këso jetë me lunë e me gjyqë, kush kujdeset për fatin e ti, po e shbin nga toka të gjallëve për faj të popullit e vetë, që goditur për vdekje. Varrin e ti e vun me të patën Zot, me pasanik varri ti, me gjithë se s'kisht të barë pa ullëri, as gënjeshtër zdolli nga goja e ti. Shërptori im i drejt do të shfajsoj shumë, bi vete fajet e tyre do t'i marë. Dorzoj vetën për vdekje, leqe numruar ndër këqbarës, që mbi vete t'i marë fajet e turmave, e lutet për ata që më katnojnë. T'falenderojmë, Zot Jezus, që ke vujtur e ke vdek për ne. Amen.